Allahu nuk e ndihmon be një përtac, një njeri që dëshiron me shkop magjik me i kryen punët, një njeri i cili e lut Zotin gjithë ditën, o Zot shtoma diturinë e një libër nuk e lexon, o Zot shtoma diturinë e një ditë nuk shkon te mësuesi, o Zot m'jep pasuni e kurrnjëherë nuk zgjohet në mëngjesin e hershëm për t'ju përgjigj punës, aktivitetit. O Zot, ma bën mue këtë që e dëshiron e ajo është gjigante e mirë, mirëpo ky nuk lëviz. Allahu nuk e don përtacin. Allahu nuk ju përgjigjet duasë së këtyve, ha? Allahu nuk ju përgjigjet duasë së atina që e lut Zotin për shi e rreth arës tina e ka vadën. Allahu nuk ju nuk ju përgjigjet duasë së tina. Allahu ju përgjigjet duasë së atij apo të asaj që i kryen të gjitha obligimet që obligohet njeriu, masi t'i kryen thotë o Zot, më jep bereqet në ta. O Zot, ma shton mirësinë e kësaj pune. Atëherë ju përgjigjet i madhi Allah xhelle shanuhu ve xhelle xhelaluhu.